Ditë më parë, operatorët KEK dhe KESKO ka ndorzuar aplikacionet e tyre në zyren e regulatorit të energjisë për aprovimin e të hyrave të lejuara maksimale. ZRE-ja ka konfirmuar pranimin e kësaj kërkese duke thënë se do ta shqyrtoj atë. Me këto i bie që tarifat e energjisë elektrike do shtrejnëtohen për 15%. Si rjedhoj e kësaj, qytetarët shprehen të pakënaqur me shtrejtimin e mundshëm të rrymës, pasi që kjo ndikon direkt në xhepin e tyre. Mirë është mos shtrejtu, po është puna që me gjetë mënyrën tjetër, që shumica jonë të papunë, kryesorja është pensionerët, edhe këta shpenzioni po thonë që është rritë, zdia në kanë rritë atin, ku i kemë kushtet, edhe papunësia madhe është, vese që duhet pak edhe shteti me pas një politikë normale. Shqetësimet të madhë kanë pensionistët të cilët thonë se pensionet i kanë shumë të ulta. Rom televizore e ndëgjova që ZRE-ja ka vendosë me shtrejturën prej KEK-ut edhe KEC-it. E, në është shumë keqë, sëtë populata janë krizë, pensionet janë shumë të vogla, e me shtrejtur rrymën nuk mune paguinë. Për shtrejtimin e rrymës, qytetarët fajen ja hedhin qeverisë e Kosovës, që nuk po ndërmarin as një hap drejtë zgjidhjes e këti problemi. Qitë krizë që jemi, edhe rrymën me shtrejtur, zotin anë i mërë. Rreth këtij paralajmërimi ka reaguar edhe Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë. Ata e kanë cilësuar si një hap që ndikon negativisht në dimensione të shumta në Kosovë. Njëra nga alternativat që ata kanë rekomanduar për mos ngritjen e çmimit është heqja të VSH-s për energji elektrike.